10 maj. Ngjarje. 1497. Amerigo Vespucci, detar italian, niset në udhëtimin e tij të parë drejt botës së re. 1997. Nga tërmeti në Iranin lindor humbën jetën rreth 1500 njerëz. 2010. Autoritetet e Serbisë konfirmuan gjetjen e një varreze masive me trupat e 250 shqiptarëve në Rashk. Lindje. 1876. Lindi Ivan Kankar, letrar sloven. 1962. Lindi David Fincher, regjisor, producent filmi dhe aktor amerikan. 1950. Lindi Sabri Hamiti, shkrimtar shqiptar. 1960. Lindi Bono, vokalisti i bandit U2. 1963. Lindi Susan Lori Parks, shkrimtare amerikane. 1971. Lindi Luan Krasniqi, boksier shqiptaro-gjerman i kategorisë së rëndë. Vdekje. 1981. Vdiq Ali Bakiu, fotograf shqiptar. Festa dhe përvjetore. 1877. Salvadori shpall pavarësinë. 1877. Rumania shpall pavarësinë.